Në Kosovë, kryesia e parlamentit nuk e hodhi për debat as këtë javë çështjen e ngritjes së gjykatës së posaçme, që do trajtoj pretendimet për përfshirjen e pjesëtarëve të ushtrisë shërimtare të Kosovës në krime lufte. Por antarët e kryesisë u përfshinë në diskutime lidhur me themelimin e forcave të armatosura të Kosovës, për shkak të dyshimeve të opozitës që kjo çështje është e lidhur me themelimin e gjykatës së posaçme. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Kryesia Parlamentit të Kosovës do të kërkojë nga qeveria sqarime për arsyet pse nuk është hedhur për miratim në Parlament ligji për themelimin e forcave të armatosura të Kosovës. Kërkesa është hedhur në kryesinë e Parlamentit nga shefja grupit parlamentar të Aleancës për Armërinë e Kosovës, Donika Kataj Bujupi, e cila tha se është e pakuptim përse nuk vihet në renditë projekt ligji tashmë i gatshëm për themelimin e këtyre forcave. Ky hezitim për të sjellë ligjin mund të sjellë koncesione të reja për vendin. Prandaj ne kërkojmë që për shkak të situatës së përgjithshme, jo vetëm në Kosovë, ky ligj sa më parë të vijë në kuvend dhe të votohet nga deputetët, të cilët dihet që kanë vullnet që ta kalojnë me shumicë votash. Gleu Konjufca nga Lëvizja Vetëvendosje mendon se kjo çështje mund të jetë pjesë e sistemi pazareve politike. Që këta kërkojnë që spari të krijohet një tribunal i veçantë ku persekutohet ushtria qëllimtare Kosovës, pra që të figurojë aty që po të krijohet një gjykatë e cila i ndjek krimet e supozuara të ushtarëve të ushtrisë qëllimtare të Kosovës. E pastaj të shikojmë se si do t'ja bëjmë me krijimin e ushtrisë të Kosovës. Kjo është shumë e dëmshme për interesat tona shtetërore, për interesat tona kombëtare në përgjithësi. Por deputetët nga radhët e partive në pushtet hodhën poshtë një mundësi të tillë. Adem Grabovci nga Partia Demokratike i cilsoi tërësisht të ndara çështjen e forcës armatosur dhe gjykatës së posaçme për trajtimin e pretendimeve për përfshirje të pjesëtarëve të ish ushtrisë lirimtare të Kosovës në krime lufte, e cila as këtë javë nuk do të vijet për debat në parlament. Kosova ka obligim kushtetues dhe Kosova do të ketë, nuk pëson duhet, po do të ketë forcën e vetë të armatosën, do të ketë ushtrinë e vetë. Kjo është regull, dhe qëfar pazarit ne kemë nevojt bojmë me dikon, pëse ne i ngrisim pengesa po probleme vetë vetës atër kur nuk në ngrisin të tjerë. Ndërsa Ismet Beqiri nga Lidhja Demokratike tha se ngritja forcës armatosur është projekti i përbashkët i Kosovës dhe aliatëve të saj. Ne mund të bëjmë dëshirë vetës ose qef vetës, ushtria Kosovës dëshumë apo zdëshumë bëhet në koordinim me NATO-n dhe mos të luajmë rolin e njerëzve gjithë fuqishëm, të regojmë se jemi asë fuqishëm që ne mund të bëjmë ushtri pa koordinim edhe me NATO-n, mos e harrojmë asë një herë këte, edhe me miqtë tonë. Të tjerat janë dëshira edhe thjesht tentime të dikuj për të regu se sa janë të zjarët ose sa zjarëmit ma dhe kanë për të bërë ushtrinë. Pranverën e vitit të kaluar, qeveria e Kosovës vendosi themelimin e forcës armatosur që do të ketë 5.000 pjesëtar aktiv dhe 3.000 rezervë. Ngritja e tyre nënkupton miratimin e ligjit dhe ndryshime në kushtetutën e vendit. Veprimet e tilla kërkojnë 2/3 e votave të gjithë deputetëve të parlamentit dhe 2/3 e votave të pakicave kombëtare. Në pranverën e vitit të kaluar, parlamenti dështoi të miratojë themelimin e këtyre forcave dhe ai dështim ishte vendimtar që vendi të shkojë në zgjedhje të parakoshme parlamentare. Themelimi i këtyre forcave nuk shihet me sy të mirë nga Beogradi, i cili po ansë në kohën e nënshkrimit të marrëveshjes së parë për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. NATO ja kishte dhënë garanci se nuk do të ketë shtrirje të formacioneve ushtarake të shqiptarëve në veri të Kosovës pa pëlqimin e KFOR-it. Përfaqësues të serbëve kanë hedhur edhe idenë e krijimit të një njësie të posaçme të këtyre forcave që do të vepronte në veri, një ide e papranueshme për Prishtinën. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.